Presidenti sot i ka drejtu kryeministrit Kurti letrën e tretë. Dhe nesër presidenti do të ketë takime me ambasadorët e Kuintit. Po? Një takim, do më thonë, urgent. Dhe në këtë javë dhe në ditë në vijim, do të kemi zhvillime dramatike politike. Që do të kemi? Që do të thotë se do të kemi qeveri të re në një. Dhe në ndë, unë edhe njerë po them, ata që e këshilojnë Kurtin, i shdosht me i thonë Kurtit që janë dy rrugë, o më ullë aj me e gjithë një hapsirë të bashkëpunimit me Partinë Demokratike të Kosovës dhe partitë e tjera, minoritetet, me bo një qeveri stabile, por që janë shumë e vështirë, se patëm bisedë edhe me Tomën para se ty në studio, a di pëse është e vështirë? E para sepse Kurti nuk do jetë mo kryeministër, nas një kombinim, nuk ka të drejt Kurti mo tjetë kryeministër, edhe në qovë se VV-ja kryon... Urna? Kushtetuta nuk fat ashtu. Unë po të them që po. Okay, po të ngaj. Po, unë po të them që në kushtetuta gjithmonë interpretohet po edhe jo. Edhe kështu, edhe kështu. Por në bazë të kushtetutës unë që shë interpretoj, Albin Kurti nuk ka të drejt të rikandidoj, ndërso VV-ja ka drejt me që edhe një kandidat, në qoftë se me Partinë Demokratike, për shembull, arrin një ujdi që do ishte mrekulli.